Ambasada Amerikane në Tiranë reagoi me disa postime në Twitter lidhur me raportin e Departamentit të Shtetit për të drejtat e njeriut që adreson kritika të forta për Shqipërinë gjatë vitit 2021. Në komentin shoqëruës të raportit, ambasada thekson se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të përkushtuara për të vënë demokracinë dhe të drejtat e njeriut në qendër të politikës së jashtme dhe se mbështesin fuqimisht reformën në sistemin e drejtësisë. Duke u referuar gjetjeve të raportit në lidhje me vendin ton, ambasada amerikane thekson se të drejtat e njeriut duhet të përfshin një gjyqësor të pavarur, të lirë nga presioni politik, friksimi apo korrupsioni. Në këtë kontekst, ambasada amerikane vënë dukje se Shtetet e Bashkuara mbështesin me forcë reformën e drejtësi për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë për llogaridhënie të zyrtarëve të korruptuar dhe krimit organizuar dhe për forcimin e sundimit të ligjit në Shqipëri. Raporti i Departamentit të Shtetit, i publikuar të martën, theksonte se gjatë vitit 2021 korrupsioni ishte i përhapur në të gjithë degët e qeverisë dhe zyrtarët shpeshu përfshin në praktika korruptive pa u ndëshkuar. Departamenti i Shtetit thotë se megjithse disa agjenci qeveritare hetuan rastet e korrupsionit, burimet e kufizuara, rrjedhjet hetimore, presioni real dhe i perceptuar politik dhe një sistem emërimi i paorganizuar mirë i penguan hetimet. Departamenti nënvizon se korrupsioni në polici vazhdoi të përbënte problem. Më konkretisht, në kapitull theksohet se policia nuk e ka zbatuar gjithmonë ligjin në mënyrë të barabartë. Lidhjet personale, politike ose kriminale, infrastruktura e mangët, mungesa e pajisjeve dhe mbikëqyrja e pamjaftueshme shpesh patën pasoja në zbatimin e ligjit. Mëtej, Departamenti Amerikan i Shtetit shprehet se presioni politik, friksimi, korrupsioni dhe burimet e kufizuara e penguan gjyqësorin të funksiononte plotësisht në mënyrë të pavarur dhe efikase.